فضل الله سبحانه وتعالى. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربيان صغيرا. زوتي يت كذا نور ذا تبرير جت موسى ذروت أس كوش تيتر بربس الله ذن داي بريندر ذا داي بريندر ذا تيني بميرس تيني modestin nëse dikush e meriton prej krijesave në radhë të parë janë prindërit e tu. Thot, nëse ndonjëri prej tyre ose që të dytë arrin pleqërinë të ti, mos ju thuaj uf, as fjalën oh mos ju thuaj asnjëherë. Dhe mos i qorto ata, por thuaj ju fjalë të mira. Wa khfid lahuma janaha dhulli, lëshoje krahun tënd për ulës para tyre. Bëhu i për ulës. Mos u bën arrogant. Që kur të shikojnë të kenë kujdes se çfarë fjalë të thonë, se si të drejtohen, se çfarë pyetje të bëjnë, jo. Bëhu i butë me ta, bëhu i lehtë për ta, bëhu i mëshirshëm, bëhu me një fjalë që i përfshin të gjitha këto, bëhu modest, që ata mos e kenë shumë gajle se si do të drejtohen ti me fjalë. Ka prindër të cilët janë në hallë, nuk guxojnë as një pyetje të abajnë fëmijëve të tyre të rritur. Pra arsye se pyetjeve të tyre do t'ju kthehet me një arrogancë të papar, me një arrogancë të papar. Robrit Allahut, të gjithë më shershmit, janë robër të cilët nuk janë mendjemdhej, por të cilët janë të cilët e mbajnë vetën ullët. Thëtë Allah subhanahu wa ta'ala, wa ibadur rahmani lëdhina jemshuna ale l'ardi hauna, wa idha khatabahumul jahiluna, kalu selama. Robrit e të gjithë më shirëshmit janë ata të cilët në tokë ecin me modesti. Në tokë ecin me modesti. Edhe kur ecë, vërejt e ecja jote. Edhe kur fletë, vërejt të folurit tëndë. E bën me menje madhësi. E bën me stërë ngarkim. E bën me çfar qëllimi e bën? Edhe kur flet, edhe kur sillesh, edhe kur ecë. Thotë Allahu subhanahu wa taala ka përmend të ecurit, se zakonisht njerëzit kur ecin shprehin mendje madhësinë e tyre. Siç tregon, dhe kjo është një prej gjërave të cilat Allahu subhanahu wa taala më së tepërmi e urren. Siç ka treguar pensa për një njerëz, thuhet se ka qenë Hamani, i pasur në kohën e Faraonit, i cili të cilit i është shembur toka dhe i vazhdon të fundosë dhe në ditën e kiametit, në thellësin e tokës. Shkaku i mendje madhësis që e ka pas duke ecur. A robrit e Allahut ecin në tokë me modesti. Thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, inna Allahe auha ileje en të wadau hatta la jefkhar ahadun ala ahad, wa la jebëgi ahadun ala ahad, transmeton muslimi. Që dhe me thonë, Allahu më ka shpal mua, që të bëheni modest me njëri tjetërin. Allahu më shpalli që të bëheni modest me njëri tjetërin. Dhe as njërit mos i mburët tjetërit. Të mos i mburësh tjetërit. Dhe asë njerit mos i bëj padrëtsi tjetërit. Se vallahi, ashtu si s'ka thonë për jam se në një adit tjetër, modestia nuk të ullë, nëse ti e mba vetën ullët, kjo është formula që të ndihmon të ngritesh, të kallau dhe të kënjerëzit, thot për jam bjeri sërë allasa. I jekum, thot për jam bjeri sërë allasa, ma në kasat sadakatun min mal, asë një lëmosh nuk e harxhon një pasuri të saktuar. Nëse nga ajo pasuri nxjerrët lëmosha. Wa ma zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza. Allahu ati që fal si jep gjë tjetër për pos krenaris. Të mos e kuptoj diku se është mposhtje dhe nënçmim. Wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Dhe së ndodhë që dikush të mbaj vetën ullet,
Tam bëj vetën ullët. Në thonë të bëhet modest. Për hirtë Allahut, e Allahu subhanahu wa ta'ala, të mos e ngritë ata. Nuk ndodhë kjo. Wa ma të wadha ahdun lillah, illa rafa'uhullah. Së ndodhë që dikush të bëhet modest për hirtë Allahut, Allahut mos e ngritë. Nërsa ne sjaruam se fjala modest është të mbash vetën, të mbash vetën poshtë.